Te pihun e kuq zor se lejon era të rishtrir, por gjithçka tjetër duhet të shkëlqej para se këto të mbëri ambasadori BE-s në Kosovë, Tomas Sunjog. Ky fundit do të mbaj një ligjerat publike për student dhe do t'ju përgjigjet pyetjeve të tyre në lidhje me liberalizimin e vizave, çështje që e gëzoi edhe vet Çekun. It's a step closer to the European Union. Është një hap më afër Unionit Evropian, duket si një marrëveshje politike që s'ka të bëjë me njerëzit, por në fakt ka, i bie që marrëdhëniet e Kosovës me Evropën po bëhen më të forta. I dërguari i Brukselit ndjeu nevojën t'u shpjegojë të rinjve edhe diçka që tashmë është thënë disa herë. Liberalizimi i vizave nuk është për qëndrime të gjata, nuk është për studentë që duan të studiojnë e as për të tjerë që duan të përfitojnë financiarisht. Nëse ju duhet ta bëni këtë, duhet të aplikoni në ambasadë për një vizë tjetër. Pyetje ju bën edhe rreth Spanjës e vendimit të saj që t'u lejoj kosovareve hyrje daljet pa viza. Mendoj se duhet të konfirmojmë edhe me qeverinë spanjolle, por njohja e pasaportës i bie njohje e dokumenteve të Kosovës, jo domosdoshmërisht Kosovën në përgjithsi, por dokumentet e saj, po si ato të Shqipërisë e Maqedonisë së Veriut. Sunjog ndër të tjera tha se procesi lëvizjes së lirë ndonse i komplikuar nuk është i lidhur me ndonjë proces politik.